Agjencia e lajmeve Reuters, duke cituar zyrtar amerikan dhe egjiptian të sigurisë, raporton se shtëpia e bardhë po përpiqet të paraqesë një propozim të ri për një armpushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve nga Hamasi. Pjesa më e madhe e marrëveshjes është rënë dakord, tha një zyrtar i lartë i administratës Biden, por negociatorët ende po përpiqen të gjejnë një zgjidhje rreth kërkesës së Izraelit për të mbajtur forcat në korridorin e Filadelfit. Çështja e kontrollit të atij ripi të ngushtoke përgjatë kufirit të Gazës me Egjiptin, i marrën kontroll nga trupat izraelite në muajin maj, është bërë një pengesë kyçe për bisedimet. Ai shtoi se projekt marrëveshje e re mund të publikohet javën e ardhshme ose edhe më shpejt brenda kësaj fundjave. Me sa duket, vrasja e 6 pengjeve nga Hamasi fundjavën e kaluar i ndërlikoi përpjekjet e negociatorëve. Kryeministri izraelit refuzoi tërheqjen e plotë të trupave nga korridori i Filadelfit. Netanyahu tha se Izraeli duhet të ketë kontroll të përhershëm të kufirit mes Gazës dhe Egjiptit për të parandaluar kontrabandën e armëve drejt enklavës palestineze. Më herët, 5 vende arabe, përfshirë Arabinë Saudite dhe autoritetin palestinez, ju bashkuan Egjiptit në refuzimin e kërkesës së Izraelit për të mbajtur të dislokuar trupet e tij në atë zonë kufitare. Ndërkohë, Hamasi, duke akuzuar Netanyahu se po pengon arritjen e marrëveshjes, tha se grupi militant do të shqyrtojë një propozim të ri, vetëm nëse i përgjigjet kërkesave të rezistencës dhe popullit të tij.